Mbi 1 milion paketa cigaresh të papajisura me pull fiskale janë sekuestruar në portin e Durrësit. Dëmi në buxhetin e shtetit vlerësohet se ka vlerën e 164 milion lekve. Drejtori i përgjithshëm i doganave Gent Gazheli në daljen e tij të parë deklaroi se kjo nuk është sasia e parë e mallrave pa akcizë, të cilat tentojnë të hyjnë kontraband, ndërsa origjina e cigareve ishte nga India. Strukturat administrative doganore ka sekuestruar një sasi prej më shumë se 1 milion paketash në portin e Durrësit. Pas një analize risku dhe dyshimeve të arsyeshme, mbi të dhënat e dokumentacionit shoqërues të ngarkesës, strukturat doganore ushtruan kontroll në dy kontenierë të dyshuar, ku rezultoi ngarkesë mbi 1 milion paketa cigare me origjinë nga India. Vlerësoi se kjo dhe në sajt një bashkëpunimi me shkëmbim informacioni në kohë reale me partnerët ndërkombëtar. E gjithë ngarkesa me cigare ishte e papajisur me pullën fiskale shqiptare. Nëse ky mall do të hidhej në treg, vlera e paketave të duanit të sekuestruara në dy kontenierët, sipas të dhënave të disponueshme mbi të cilat janë llogaritur detyrimet doganore, kap të shifrën 168.000 euro, ndërsa detyrimi doganor që duhet të paguaj kap shifrën 164 milion lek. Kreu i doganave i kërkoi të gjitha strukturave doganore në vend që të tregojnë tolerant zero ndaj krimit dhe trafiqeve.